Rusia vendos flotën e paqësorit në gatishmëri të lartë. Ministri i Mbrojtjes, Sergei Shoigu, sqaroi se bëhej fjalë për një inspektim të papritur me synimin kryesor, testimin aftësive mbrojtëse ndaj kërcënimeve të mundshme. Si pjesë e stërvitjes, do të simulohet edhe zbarkimi një ushtrie armike në ishujt e Rusis, Sakalin dhe Kuril, një pjesë të cilve pretendohen nga Japonia. Një pjesë e forcave aerore, ushtarake dhe njësitë e mbështetjes janë të përfshira në këtë event. Synimi kryesor i këtij inspektimi është rritja e aftësisë së forcave të armatosura për të kundërshtuar agresionin e mundshëm nga armiqtë nga oqeani dhe deti. Kremlini bëri të ditur se presidenti Vladimir Putin nuk do të marrë pjesë personalisht në këto stërvitje. Nga ana tjetër, ministri i jashtëm rus, Sergei Lavrov, lëshoi akuzën ndaj Perëndimit, duke pretenduar se po tenton të krijojë një front të dytë konflikti në Gjeorgji dhe Moldavi përmes disa planeve të supozuara politike dhe ushtarake. Kombinimi i këtyre faktorëve nuk lejon askënd që të relaksohet, ne mbajmë shënime dhe i përdorim ato në planet tona, nënvizoi Lavrov gjatë një vizite në Uzbekistan. Më jashtëpër në deklaratat e tij tregohet gjithmonë fajkoi i Putinit, Dmitri Medvedev, ai lëshoi një sulm të ashpër ndaj kryeministrit polak Mateusz Morawiecki, që tha se Ukraina ka të drejtë të godasë Rusinë dhe të mos shqetësohet për një luftë të NATO-s me Rusinë, pasi kjo e fundit do të mposhtej shumë shpejt. Nuk e di se kush do të fitojë apo humbas një luftë të tillë, por duke marrë në konsiderat rolin e Polonisë si një repart ushtarak i NATO-s në Europë, ky vend është i destinuar të zhduket, bashkë me kryeministrin e saj Budalla, deklaron zëvendës presidenti i Këshillit të Sigurisë të Rusisë. Ndërkohë në Ukrainë vijon lufta me një përqendrim kryesisht në lindje, me betejën më të ashpër që po zhvillohet në Bahmut. Presidenti Volodymyr Zelensky tha se vetëm fitoria ushtarake do të ndalojë terrorin rus, ndërsa sekretari i Këshillit të Sigurisë në Ukrainë, Oleksii Danilov, njoftoi se ushtria e Kievit do të përdorë çdo armë të lejuar nga ligjet ndërkombëtare për të rikthyer Krimen si pjesë të territorit të Ukrainës.